Zotë Berisha, Enkel Gjangoli, Klan News. Në fakt, të bëjmë një pyetje përsa i përket aksionit të Partisë Demokratike. Në fakt, në 10 vite, Partia Demokratike ka qëndruar në opozitë, kemi parë protesta dhe bojkote në forma të ndryshme. Siç pam dhe dje një aksion tuaj në parlament, por në fakt, përpos protestave dhe bojkoteve, nuk është se kemi parë, le të themi, konkretizime që opozita të imponohet të majorancës për çështje të caktuara. Nëse dhe aksioni juaj në parlament dështon, a ka Partia Demokratike një skenar të dytë për t'ju imponuar majorancës, apo kjo është vetëm një rrugë që ka zgjidhur Partia Demokratike? Faleminderit për pyetjen. E vërteta është që demokrat në 10 vite bën përpjekje shumë të mëdha. Jam dakord me ty. Dhe e vërteta është që përpjekja dhe sakrifice e tyre e madhe, e veçant, 90 ditë ditën e tretë në bulevard, në një çadër, u përdor për pazar në mënyrën më të shpërfyruar, si që dalin gjerat mrapa, nga Lulzim Brava, u përdor për pazar me Edi Ramën. Dhe në mënyrë të pa diskutueshme, demokratët nuk i kanë humbur zgjedhjet e vitit 2021. Absolutisht jo. Por Lulzim Pengu, në vend se të mbronte votën e tyre, zgjodhi rrugën që e tregon dhe tani që të hyjë në qeveri me Edi Ramën. Në këtë kontekst, ju keni të drejtë. Sakrifica mundi i tyre nuk u korruzua, nuk solli atë që ata meritonin. Të themu ty, si një njeri që ka ndjekur non-stop çadrën, çadra e dridhje Edi Ramën, e tmerroj Edi Ramën, e theu Edi Ramën. A tha djem, burra, gra, vajza, që sakrifikuan aty 3 muaj, me zërin e tyre, e bën Edi Ramën të paketoj zyrën, por a i përdori aktin imoral të blerjes dhe në një takim 5 orësh, si të faktohet mrapa, a i e de facto e denaturoj plotësisht liderin e opozitës. E shtrovi në plashk pazar. Dhe kujtoni prap veprimet e më pasme. Kjo nuk mund të ndodhi më. Është vërtet që gjatë këtyre 2 viteve nuk ka patur një lvizje të një divizie të qëndrushme. Përjedhoj, nuk ka patur një sukses real, por është e vërtet që dje nisi për të mos u ndalë ma gjerditin e fitores. Dhe unë jam sot me i binur se kur në këtë fitore. Do thoni ju, pse filloj në parlament? Në një rezistencë, lëvizja fillon kudo
ku opresioni, ku dhuna, është me madhe. Aktualisht në parlament u çfaq me egërsin më të madhe. Dhe na përket ne, 20 sa burrave dhe grave, të mbrojmë aty, jo vetëm të drejtat tona, po e po si deputet, por të drejtat e të gjithë qytetarëve shqiptarë që kanë votuar kundër Edi Ramës. Kemi 2 vjet që ne përpiqemi me përkushtim të vërtet që parlamentit funksionojë si institucion në interesin më të mirë të shqiptarëve. Një opozit që ka dorëzuar në parlament 31 ligje, që të gjitha ligje që synojnë të ndryshojnë jetën e qytetarëve shqiptarë, nga minimumi jetik tek ligjet kundër korrupsionit, transparencës e tjerë me radhë. Ato Edi Rama i ndrynë në sirtarin e lindës parlamentit. Pra parlamentin e shtronë në një institucion personal të ti. Kemi 2 vjetë që me dhjetra herë kërkohen ministra në komisione parlamentare. Nuk vinë. Kemi 2 vjetë që kërkojmë dokumenta zyrtare që me ligjë duhet të ipen qytetarëve, jo ma deputetve, me ligjë. Absolutisht nuk i apin. Sot, zonja Zhupa denoncoj se nuk i apin dokumenta gjykatës kushtetuese. Këta silën si bandë, dhe bandë janë këta. Dhe mohojnë një të drejtë ndër më madhore kushtetuese të deputetve, krimin e komisioneve hetimore parlamentare, e cila në kushtetut është taksative, e cila me gjykat kushtetuese është shpallur taksative. E kanë mohuar gjertani 6 herë, sepse të gjitha komisionet hetimore që janë kërkuar, nga Meg Gonigal të konflikti interesit, të koncesionet në shtetësi, të patronazhistët, të vjedhja e Timsit e me radhë, që të gjitha çojnë tek Edi Rama. Që të gjitha pa përjashtim çojnë tek Edi Rama. Dhe si pas Edi Ramës, ai nuk mund të hetohet, sepse duhet largohet. Ju keni ndëgjuar për Olta Xhaçkën, po Edi Rama është 5 herë më shumë në konflikt interesi se Olta Xhaçka. Personalisht ai në ligjet këtij vendi. Pra, kurse ti sillesh shumë, atëherë ne si deputet, dy rrugë kishim. O të braktisim parlamentin, ose të vazhdo të nisim betejë në parlament. Ne kemi diskutuar gjatë. Dhe ne vendosëm të nisim betejë në parlament. Se braktisja do ishte një gjë që ai do ta pëlqente shumë. Jo, nuk do të parlamentoj. Jo, ne do qëndrojmë në parlament me protestën tonë më të fuqishme. Dhe kjo protest ju garantoj që nuk do mbetet vetëm në sallën e parlamentit. Dora dorës, gradualisht, ajo do shtrihet në rrugë, në sheshe, në institucionet tjera të vendit. Nuk mund të pranojmë në një gjë të tillë. Këtu gjithçka kalon në urdhrin e një njeriu. Është gjë e pabesueshme. Por shpërësisht, sepse ai është një njeri që s'respekton asnjë parim, asnjë normë. Ai vjen me një mendësi nga më atavistët të etërve të tij dhe ka një qëllim të vetëm, pushtetin e vet. Atër ai do përballet.
Dëgjoni ju më fani. Filani thot, vila ju gjetë s'ju gjetën burimet. Po e di Rama, a e dini ju apo jo? Vile e ti, 57 metra, themelet, është ndërtuar në një kohë kur ai ka të deklaruara në ILDKP 3.800 euro dhe 400.000 lek gjithsejt të ardhura, të prica, përveç rogës. Kaq ka të deklaruar. Dhe sa po erdhi në pushtet aktin e parë, shkarkoi zanaxhukën se po hetonte. Nisi hetimin. Pra, për të mos thënë pallatin e zonjës Linda Rama, pa as peskate në sheshin e pallateve, pa asnjë faturë, pa asnjë faturë bankare, doganore, tatimore, ndërtimore, apo të çfarë do llojit, si të mbirë, si u ka mbi vetë, aty ku është, dhe kur pyet e thot, është bërë me pare gjaku. Qa pare gjaku? Qa do thot kjo me pare gjaku? Dire sharoj e pak. Pra, kjo është një nga aspektet. Ndaj dhe tani Edi Rama tregoi vullnetin e plot për zhdukjen e çdo hapësire ndaj opozitës, opozita do qëndroj me forcën më të madhe. Kjo është e vërteta dhe ky është një fillim. Ju mund thoni i vonuar, mund tjetë pak i vonuar, nuk e mhoj, por gjërat në njëherë ka një rend që dikton. Zgjedhjet diktuan shumë gjëra, ju them unë ju. Para zgjedhjet diktuan shumë gjëra. Pas zgjedhjet diktoi edhe koha, tani ne jemi në betejë. Kemi filluar betejë. Dhe do të vazhdojmë këtë betejë gjerë në rikthimin e votës së lirë të shqiptarëve.